আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। Kësaj radhe do të flasim inshallah për një sure të Kur'anit e cila është me vlerë shumë të madhe, saqë besoj që shumë nga ju nuk e keni ditur këtë sure apo vlerën e kësaj sure. Sidoqoftë do ta shtjellojmë në këtë çështje. Do të flasim pak a shumë se çka po flet kjo sure, dhe gjithashtu në fund të videos do të përmendim disa hadithe të sakta që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend për këtë sure, se vall çfarë vlere ka të madhe, sa na mbron ajo neve dhe kur na mbron. Pra fillimisht unë ju lutem që me pëlqy këtë video edhe me shpërndar nëse është e mëjshme. Pa humbur kohë, pra po vazhdojmë pak a shumë me e kuptu se cila është kjo sure. Pra kjo sure është suretu Mulk, që fillon të bara kelledhi bje dihil mulk. E me përkthy të bara kelledhi bje dihil mulk, ajetin e par, ajeti i par është kështu, i lartësuar është ai i cili në dorën e ti është sundimi. Kush është ai? Ai është Allahu, krijuesi i gjithësisë, i tokës dhe i qejve, i xhennetit dhe xhehenamit dhe i arshit të tij. Pra i gjithësisë, gjithçka që ekziston, ai e ka kriju dhe në dorën e tij e ka sundimin. Pra nuk ka mundësi më ndodh diçka në qej, e as në tokë, e as në ndërmjet tyre, para se Allahu pra më dhon leje ose urdhër për të ndodhur diçka, nga se në dorën e ti e ka sëndimin. Pra Allahu thët, të barak e lidhi bjedihi l-mulk, wa hua ala kulli shëjin qadir. Dhe aj, dhe Allahu pra, është i fuqishëm mbi çdo gjë. është i fuqishëm mbi çdo gjë. Pra ka fuqi dhe ka mundësi me ba vullnetin e ti me qunë në ven. Ato që ka dënë me ba, e banë. I vetëmi është Allahu ai i cili e bën një gjëtë të tilë. Dhe tjertë nuk munden vetëm nëse ai jep leje. Hua lëdhi khalaka lekum, lëdhi khalaka l-maute, wal hajate, li jebluekum, ejukum ahsenu amela. Pra une, pak po e përdori këtë në fillim para se t'i themi hadithe që shi premtum, se nuk besoj që do të mundemi me perceptu komplet këtë sure në një video të thjesht. Por pak a shumë neve ajo që ka na vynë janë në ajetet e para. Pra ajetit e cilin e përmenda dhe ajeti i dytë, pra hu alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum, është ai i cili, pra pas ajetit e parë që tha i lartësuar është ai i cili e ka në dorë sundimin dhe ka fuqi për gjithçka, pastaj po thot ai është i cili e ka kriju khalaqa al-mauta wal-hayata, e ka kriju vdekjen dhe jetën për t'ju sprovuar, liyabluwakum ejukum ahsanu amela, për t'ju sprovuar se cilin nga ju është më vepër mire, cilin nga ju po bën vepra të mira më shumë, cilin nga ju po bën vepra më të mira se tjetri. Pra, kjo sure, prej ajetit të parë dhe deri në ajetin e fundit është vetëm vlera që secili ajet e ka vlerën e vet. Ju këshilloj fillimisht që me lexu këtë sure dhe me meditu pak rreth kësaj. Pse? Ajetin e dytë që unë e përmenda, po e përmendi prap që me nxjerr diçka tjetër që neve s'na u ka kujtu kësaj herë. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata, ai i cili e ka kriju vdekjen dhe jetën. Pse e ka përmend kështu? Për shkak se na
më njëherë do të më mëndu se Allahu e ka kriju jetën dhe vdekjen për kanë, për neve. Lije blu e kom, pra për ju, me ju sprovu ju. E ju kom ahsana amala, cilin nga ju është më vej për mirë. Ata të cilët kanë siher, e kuptojnë këtë shumë më mirë se ka njëhera i njeri i cili ka gjenë, ose ka shejtan në trup. I vinë disa mendime se valë pse unë po jetaj. Pse unë s'po vdes. Pse jam gjallë, e tjera pra diçka lidhje me jetën, ose vdekjen. E Allahu po thot, i ka kriju Allahu të dyjat. Pra mos unë gotë me vdek para vaktit, dhe mos unë gotë ti me jetu ma shumë, sesa Allahu qyshe ka caktu. Por, jeta jonë është ajo e cila ne për të sprovuar, apo e vrejnë që ti je duke u sprovuar, po. Qka po thëtë Allahu? Ejukum ahsenu amela. Për t'ju sprovuar se cilin nga ju është më i mirë. Pra, në sprova tona, ai i cili bën sabër më të mirë, ai i cili bën sabër më të mirë, e fiton xhenetin më të lartë. Pra, këtu është arsyeja e këtij ajetit kuranor. Ai i cili në sprova bën sabër më të mirë, ose edhe në dunja, se dunjaja komplet është sprov, ai i cili vepran vepra më të mira, e ka gradën më të lartë në xhenet. Kjo jetë ka me ardhë vdekja, por kur dalim në ahiret para Allahut, Allahu ka me zgjedhë disa të mirë, të cilët janë sprovu shumë, kanë pas sprova të rana, kanë herë për sprovës dëdhem trupi, dëdhem koka, dëdhem gjoksi, dëdhamin gjymtyrë të humbet vullneti komplet, e di këto. Kanë herë dëdhem edhe shpirti, jo vetëm trupin nga sprovat, por Allahu po na përgëzon në këta jetë. Po thot, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ai është i cili ka kriju komplet jetën tonë, edhe vdekjen tonë. Mos u gut me jetu më shumë, mos u mundo me jetu më shumë dhe mos u gut me vdek para kohës se Allahu e ka caktuar sa me jetu edhe çysh me jetu. Por përderisa jem gjallë, pse po jetoj? Është për të sprovuar. Arsyeja pse po jetoj është po jeton për të sprovuar. Ti ki me usprovu. Pra ki me usprovu. Dhe Allahu është ai i cili e largon sproven e ndryshon. Pra kjo sure e ka vlerën kaq të madhe sa që ti ndëgjojmë disa hadithe të pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon jam nderuar me këto dy sure, pra suret Mufassal i ka quajtur suretu Mulk dhe suretu Ka. Qalen nëbiju sallallahu alaihi wasallam min el Qur'ani 30 aja, shefa ali rajulin hatta ukhira leh, wa hia të barëke lëdhi bjedihi l'mulk. Ebu Hureyra, radiallahu anhu, e transmiton këtë hadith dhe thot, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në Kur'an është një sure që ka 30 ajete, e cila do të ndërmjetësoj për lexuesin e saj, derisa ati do t'i falen gabimet, dhe tha, ajo është të barëke lëdhi bjedihi l'mulk. Pra e kishtë për qëllim surën mulk. Enes ibn Malik, nga Rasulullahu sallallahu aleyhi wasallam, transmiton një hadith që të ketë thënë, është një kaptin në Kur'an, e cila do të polemizoj në vend të lexuesit të saj, derisa të fusë në gjennet dhe lexoj të barakel lidhi bjedihi l'mulk. Transmeton Tirmidhiu dhe Ibn Abbas për emërtimet e kësaj surje, El-Waqia dhe El-Munjia, për cilë fjalët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili thot. Kjo sure është mbrojtëse dhe shpëtuese nga ndëshkimi i varrit.
Gjithashtu, Ebu Hurejra dhe disa sahab të tjerë ndëgjuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Më ka zbritur mua surja të Baraka, e cila ka 30 ajete. Ajo më ka zbritur e tëra për një herë, dhe është mbrojtëse në varr. Transmetohet nga Abdullah ibn Mas'udi të ketë thënë: Kishte vdekur një njeri dhe kur në varr i kishin ardhur meleket e ndeshkimit, ishin ulur pran kokës së ti e koka kishte folur e thënë: Nuk ka mundësi të ndeshkoni sepse ky e ka lexuar gjithnjë surën Mulk. Pastaj ishin ulur pran këmbëve të ti e ato kishin folur e thënë: Nuk ka mundësi të ndeshkoni sepse ky e ka lexuar gjithnjë surën Mulk. Pastaj ishin ulur pran gjoksit të ti, por se gjoksi kishte folur e thënë: Nuk ka mundësi të ndëshkoni, sepse ky ka futur brenda meje surën Mulk. Prandaj, Ibn Mesudi këtë sure e quan edhe penguese e ndëshkimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: Jam nderuar me këto dy sure. Pra suret Mufassal i ka quajtur suretu Mulk dhe suretu Ka. Dhe të fundit që do ta lexojmë sot është Ibn Abasi i kishte thën një njeriu: A të përgëzoj me disa fjalë që do të gëzojnë? Po si ja kishte kthyer ai? Atëherë Ibn Abasi i kishte thën: Lexoje të barakellezi biyedihi al-mulk, dhe atë mësoja familjes tënde, të gjithë fëmijëve, shërbëtorve dhe fëmijëve të tu. Ajo është shpëtuese dhe polemizuese, e cila do të polemizoj në vend të lexuesit të saj tek Allahu, derisa ta fus në xhennet. E kam dëgjuar, thot, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të këtë thënë: Sa do të dëshiroja që kjo sure të ishte në zemrën e çdo pjesëtari të ummetit tim. Sadaka Rasulullah fima qal au kema qal.